Zoti Bazaj, si e keni lexuar ose si e lexoni në optikën tuaj, si e shikoni këtë protestë të qytetarëve shqiptar, e cila nisi me atë ngjarje në Zvërnec dhe më pas ka shpërthyer tashmë në Tiranë duke u shndruar në një element politik kundrejt kryeministit Edi Rama, ku kërkohet dorëheqja e tij. Shko, lëvizja, ajo do të thënë e Zvërnecit është derdhja e gotës, do ta mendoja unë, ndërsa sot është shndërruar në një zemërim të madh qytetar. Pra qytetarët janë goxha të mërzitur nga qeverisja, por jo qeverisja aktuale, por qeverisja 35 vjeçare. Dhe çfarë nëse do të dëgjosh ata të rinj që flasin, ata kërkojnë të drejta, ata kërkojnë të jenë barabartë si të gjithë bashkëmoshatarët e tyre perëndimor, kërkojnë të jetojnë në vendin e tyre dhe u shikoj sinqeritet tek këta të rinj që ka lëvizur dhe kjo është që sot ka marrë për masa të mëdha. A mendoni se protesta do duhet shndrohet në informacion caktuar politik apo të ketë disa përfaqësues të saj, se deri më tani nuk po shohim një lider apo nuk po shohim 2-3 koka që ta drejtojnë në kuptimin e mirëfillt të një proteste? Do të ishte produktive, do të thënë që të formojë një formacion politik, sepse do të kishte mbështetje qytetare, sepse qytetarët realisht janë të lodhur jo vetëm nga politika 35 vjeçare, por nga politika 85 vjeçare, do të thoshja unë, sepse janë edhe është edhe politika që nga viti 41 dhe tu që prishi shumë ekuilibra. Kështu që do të ishte shumë produktive dhe sa më shpejt ishte e mundur të formojë një forcë politike, ajo do të kishte mbështetje qytetare, madje mund të them që mund të arrijë deri në 80% të majorancës nëse do ta quajmë kështu dhe do të krijonte ndryshimin e kushtetutës, do të kishte shumë ndryshime rrënjësore dhe përfutjen e Shqipërisë dhe shtetit në shinat e ligjit kuptohet gjithmonë. Në optikën tuaj, si e mendoni zgjidhjen e kësaj situata? Mund shkohet drejt një qeverie teknike e cila mund të administrojë vendin më pas dhe për ta çuar Shqipërinë drejt zgjedhjeve të parakohshme? Aktualisht, në fakt, unë mendoj sepse protestat po rriten. Po rriten dhe kjo ka një fund, sepse ata nuk mund të vazhdojnë pafundësisht me protestat, por unë mendoj se diçka do të bëhet, mendoj se janë të mirë studiuara gjërat, nuk më mbushet mendja që janë të rastësishme. Janë të gjitha të mirë studiuara dhe nëse do të shikoni lëvizjet e tyre kanë qenë të pothuajse të kontrolluara, të qytetare, duke lënë një mesazh në perëndim që Shqipëria nuk është Shqipëria e dhunshme, Shqipëria e thyrjes së xhamave, Shqipëria e bllokimit të rrugëve të tjerë, por është Shqipëria e qytetarisë. Dhe mendoj se një zgjidhje do të jepet sado që të rezistoj kushdo qeveri qoftë, s'është problemi vetëm kjo qeveri, por kushdo qeveri qoftë, sado që të rezistoj, them se një ditë ka një kufi. Ndërkohë nga ana tjetër, si e shikoni reagimin e kryeministit Edi Rama, i cili në një moment është përpjekur ta ironizojë protestën, ta tallat apo edhe ta përfshijë në një element krejt parëndësishëm. Ndërkohë së fundmi mbajti dhe gati një anti-miting në sheshin Nën Tereza kundrejt protestuesve. Në këtë rast, Edi Rama i ka të dyja këmbët në një këpucë apo është duke u përpjekur që të gjejë një zgjidhje? Unë nuk jam analist dhe politikan, por nga sa kuptoj unë si qytetar, është mentalitet i lindjes ky, pra ne nuk kuptojmë akoma, ne nuk e kuptojmë qytetarin, ne nuk kuptojmë atë burrshtetësinë, ne nuk i japim atë cilësi që i takon një burri shteti. Pra ne jemi autokratë, do të thënë, dhe kjo është një mentalitet bolshevik më shumë. Pra ne kur marrim pushtet nuk e lëshojmë me kollaje të tjerë, pra për veten tonë sakrifikojmë dhe gjithë kombin dhe kjo është një fatkeqësi faktikisht që ka shoqëruar të shoqërisë shqiptare, sidomos nga viti 41 dhe tu. Pra qoftë në kohën e diktaturës, qoftë edhe në 97, qoftë edhe sot prapë në 2026, pra kjo është një mentalitet dhe ne vuajmë nga kjo sindrom, kjo është vërtet një sëmundje.
e pasuar brez pas brezi dhe kjo ka sjell pasoja. A mendoni se Edi Rama në këtë rast mund të shkojnë atë pikë sa t'jap dorëheqjen apo ky lloj mentaliteti që thoni ju, ky lloj mentaliteti bolshevik do ta bëjë atë që të rezistojë deri në fund? Shko, duhet keni një gjë parasysh që këtu janë është Bashkimi Evropian, janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gjermania, janë disa shtete miq të përjetshëm të Shqipërisë që detyrimisht që ndoshta do t'i bëjë presion në forma të ndryshme që dhe t'i jap dorëheqje. Por kjo duhet kuptoni që ka dhe një pikë. Dhe ajo pikë dihet që është drejt fundit, nuk mund të zgjasë pafundësisht kjo lloj proteste. Nuk ka zgjidhje tjetër, mendoj unë. Të paktën kështu mendoj unë, nuk ka zgjidhje tjetër. Kur thoni nuk ka zgjidhje tjetër përveç rastit të dhënies së dorëheqjes dhe që vendi shkojë drejt zgjedhjeve. Mund mos jap dorëheqje me protestat, mund të paralizohet tërë ekonomia shqiptare, mund të bllokohen rrugët, mund të bllokohet parlamenti, mund të bllokohen hyrjet në shtëpitë e tyre e të tjerë. Ka forma proteste nga më të ndryshme, thjesht vetëm që të mos ketë revolt në kuptimin kaos. Pra forma ka nga më të ndryshme ka, kështu që besoj se të gjithë skenarët, sepse këta skenarët, të gjithë skenarët besoj se ekzistojnë, i kanë mirë studiuar sepse nuk është e rastësishme dhe kjo lëvizje që po ju them. Dhe unë pash një intervistë një shqiptar, po pjesërisht dëgjova, që i cili fliste nga mos gabofsha kishte ardhur nga Anglia, dhe thoshte do të nisemi me, do të thënë, të gjithë protestues në drejtim të Tiranës. Gjithashtu dëgjova një po mbërëm në derë, dëgjova një nga Vlora që do të nisemi drejt Vlorës. E të tjerë, por pra që nuk ka kthim pas. Dhe unë shikoj që kjo nuk ka kthim pas. Kjo herët apo vonë do të arrihet atje ku duhet arrihet. Dhe kështu që unë mendoj se është e zgjidhur kjo, sado që të duhesh ta evitosh. Kur thoni nuk është e rastësishme, mendoni se ka një dorë të fuqishme pas organizimit protestës që tashmë Absolutisht që ka një dorë të fuqishme, sepse nëse do të keni parasysh lëvizjet, aty vërtet ishte derdhë gota, vërtet do të thënë ishte zvërneci, po zvërneci ishte sepse shqiptarët nuk janë kundër investimeve në Shqipëri, absolutisht. Ata kërkojnë transparencë, por është rjolli, është tjetër, janë shumë probleme, është shpopullimi i vendit, është autoriteti një qeverie e cila shpërfill qytetarët me të tjerë, pra janë shumë element bazë që mund të pasë pafundësisht, por ishte pika e vlimit, dhe detyrimisht do të arrite në këtë pikë ashtu sikurse dhe arriti dhe solli këtë situatë dhe po gradualisht po shton pjesëmarrjen. Për shembull, mbrëmje ka patur shumë pjesëmarrje. Po. Kush mendoni se ka shfrytzuar këtë pikë të vlimit, duke pasur parasysh ato që po ndodhin në rjoll, siç e pam ditën e djeshme, por edhe atë ngjarje të rëndë në Zvërnec? Shko, unë me sa shikoj ta zëm nga rjolli, aty ka probleme pronësie. Në momentin që ka probleme pronësie, absolutisht nuk mund të futet jo vetëm qeveria, po dhe vetë shteti, sepse ka zgjidhur ligj zotëri atje ku ka proces gjyqësor të gjithë shmangën. Shmangën sepse nëse nesër gjykata apo gjykatë e lartë apo gjykatat e shkallës së parë do të vendosin favor të qytetarëve dhe investimi ka arritur kulmin, si mund të bëhet kjo të kthehet palë gjendën e pashme? Pra do të jetë një vështirësi shumë e madhe. Pra në momentin që futet procesi gjyqësor, të gjithë duhet heshtin. Absolutisht deri në vendimin e gjykatës formës së prerë. Atëherë kur të gjitha zgjidhen problemet e procesisë me vendim gjykatës formës së prerë, atëherë ke të drejtë që të shikosh nëse është tokë shtetërore, mund ta trajtosh si të tillë ose jo, por gjithsesi do të kërkohet transparencë. E njëjta gjë po thuaj ndodh edhe me Zvërnecin, sepse edhe në Zvërnec janë me sa kam dëgjuar unë gjithmonë nga media, sepse nuk është se unë kam parë letrat atje dhe mund të them që pra, si janë lidhur këto kontrata, si janë kryer këto veprime juridike, a ka qenë në proces gjyqësor? Fakti ka qenë proces gjyqësor do të thotë që janë të kontestueshme. A shpeu gjykata me vendim gjykatës formës së prerë, a përbën titull ekzekutiv ai vendimi i gjykatës, e një sër elementesh të tjera që mund të flasin pafundësisht, do të thënë në referim të gjitha akteve të procesit, në referim të gjitha veprime juridike, në referim të transkriptimit të pronës, të regjistrimit të pronës, e të tjera. Pra, janë sër elementesh pafundësisht mund të flasësh, por duhet parë rast pas rasti dhe pastaj mund të diskutosh më qartësisht.